Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga gusha e varur, ja si të shdukni një herë e mirë të vetme me këta përbërës. Gusha është zona e parë që preket nga mosha dhe shëndeti i tepër. Ajo përvecë është një shqecim estetik, si edhe dhe probleme me shëndetin. Në këtë video do ju tregojmë regojmë disa këshilla që mund t'ju ndihmojnë në eliminimin e gushës së varur për t'u ndjerë më mirë me veten tuaj. Vetëm duhet të tregojeni të duruara pasi nuk është një problem që mund të zhduket brenda ditës. Ulja e sasive të kalorive që konsumoni. Nuk ka rëndësi ku doni të umbis një pesh, e rëndësishme është të të një kilogramët e tepërt nga trupi. Filoni duke ullur dozën t'uaj ditore me 500 kalori, dhe do të shikoni ndryshimet pas 2 javëve. Hani më shumë fruta dhe perime. Fruta dhe perimet ka në më shumë element vital dhe ka në pak kalori, pranda janë edhe ushqime perfekte kur ju duhet të hani nëse doni të bjeni nga pesha. Filoni duke konsumuar 5 deri në 9 racione me fruta dhe perime gjdo di. Karboidratet e shëndechme janë ato që ju duhen. Nëse jo konsumoni produkte integrale dhe cilat janë të pasur me shumë fibra, se sa drithrat e rafinuara, trupi juaj do tjeti lumtur. Filoni të konsumoni makarona ose buk integrale, anoni më shumë nga ori zikav dhe i zi, sesa i bardi kur bëni pazare. Furnizohu me proteina. Proteinat janë të rëndësishme për qdo djetë, por luaj një rola koma më mire dhe në rëndësin që doni të umbis një peshë. Filoni të përfshini vapet uaj e ushqimore të detit Mishin e pulës, vezët, bishtajore, këto produkte ju mbajnë të ngopur për me gjatë dhe nuk e rëndojnë organizmin tuaj. uaj. Mosharoni të pini uaj në dozat e nevojshme. Hidratimi është gjithmoni rëndësishëm si për organin e brëndë shmashtu dhe për lëkurën tuaj. Nga anë atjetër ju ndihmon e të gjitha funksionet e duurat të trupit dhe nëse ju konsumoni sasin e duur të organeve që të punojnë si duhet. Për më te për lëkura do të rigenerohet dhe do të fillohet të mbledhë të gjitha elementet vital. Shynoni të pini të pak 5 dhejë në 6 gota më pas vazhdoni duke patur kujdes në reagimin të uaj të trupi. Aktiviteti fizik, meditimi dhe gjithashtu është shumë i rëndësishëm. Si gjithmor, për vetë se të brëndshme me ushqime, trupi juaj për të ndryshuar ka nevoj për aktivitet fizik. Mundohu që të përshinin rrutinën të uaj 20 dhejë në 30 minuta në ditë ushtrimet të ndryshme njëse një lehte në mënyrë që të mos lodheni dhe dretoni më shpejt në mënyrë që të keni edhe një mbrojtje më të mirë. është e rëndësishme që të kryeni edhe ushtrimet ndryshme për të larguar gushën e varur. Gusha e varur e njërë gjithashtu si dhjami sub-mental është e një gjëndje zakonshme që ndollë kur një shtresu ndyrore formohet në mjekërën tuaj. Shpesh oqirohet me shtim në pesh, por nëse keni edhe mbi pesh, ose nëse nuk e keni atë, nuk keni pse të shqetësoheni për një gjë të tillë. Gjenetika ose lëkura e lëshme që rezulton në plakje gjithashtu mund të shkaktoj gushën e varur. Nuk ka në kando një provë shkencore që ushtrimet e leminoj në gushën e varur, por ka disa ushtrime që ndihmojnë në në dhe tonifikimin e muskujve dhe lëkurën e zonës së mjekërës. I përstëris një ato 10 dhe në 15 dhe në ditë për të tonifikuar gjëndjen të Ushtrimi i parë. Anoni kokën mbrapa dhe shikoni drejt tavanit. Shtyni nofullën e poshtme përpara për të ndjerë një shtrirje nën mjekër. Mbajini nofullën në këtë pozicion për disa sekonda. Relaksoni nofullën dhe ktheni kokën në pozicionin normal. Ushtrimi i dytë. Vendosni një top të vogël nën mjekër. Shtyni mjekrën poshtë drejt topit për sërriteni 25 herë në ditë. Ushtrimi i tretë me kokën e anuar prapa shihni tavanin, shtrijeni buzën si kur puthni tavanin për të shtrirë muskuit në në ndaloni në të pozicion dhe drejtoni kokën në pozicionin normal. Ushtrimi i 4 Duke pare drejt, nëzirë një gjuhën sa më shumë që tjetë e mundur, ngrih një gjuhën e lartë në drejtim dhe undës, e mbani për 10 sekonda dhe më pas e lironi. Ushtrimi i 5 Zhvendos një kokën më përpara dhe shikoni tavanin. Shtyp një gjuhën në në qelëzën e gojës, mba e një 5 dhe në 10 sekonda dhe më pas e lironi. Ushtrimi i gjast, zhvendos një kokën mbrapa dhe shikhni të avanit, kthe një kokën në të djath. Rëshqit e nofullën poshtë të përpara, e mba një 5 dhe në 10 sekonda dhe lironi për sëritën i këtë proces edhe në kraun tjetër, për cili është ndikimi i djetës ushqimore dhe ushtrimeve fizike. Hani 4 porcione me perimet gjdo ditë, Ani tre porcione me fruta gjdo dit, konsumoni drithra dhe plota, shmang një ushqimet e përpunuara. Ani në dyrat të shëndechme si vaj u avokado dhe ara, shmang një ushqimet të skuqura, ull një sasin e konsumimit të sheqeri. Për umbjen e peshes, ekspertë të rekomandojnë të bë një aktivitet fizik të moderuar dhe në 300 minuta në javë ose rrë 25 minuta në dit. Nëse gusha e varur është gjenetike, ushtrimet mund të ndihmojnë në tonifikimin e muskujve është e paqartë nëse humbia është pjesë edhe në këtë efekt. Trajtimet të tjera lidhur me procedurën invazive si lipoliza e një ursi, lipokulturë, përdoret edhe në nxehtësinë e një lazeri për të shkrirë dhjamin edhe për të trajtuar problemin e lëkurës. Gjithashtu është e rëndësishme që e rëpasere të vizitoni mjekun tuaj për të evituar edhe krijimin e fortë të rullave dhe qafës e varur të cilat mund të kryoj në problemet të ndryshme edhe në shëndetin të uaj. Gusha është zakonisht e para që të regon shenja dhe plakjes. Kjo është një fakt i mirë njohur. Kjo përshkak se lëkura është me e hollë në pjesën të tjera të trupi dhe më te për kjo përshkak të gjëndrave të uaja të vaj. Kjo është arsye përse umbet elasticitetin më shpejt. Për fatë të mirë, është e mundur të luftojë në mënyrë efektive, ndryshe lidhur edhe me moshë. Disa këshillat të njohura që mund të parandalojnë në plakjen dhe ta bëjnë në gushën tuaj të, të qëndrojë më e re. Moshët e pruni edhe me parfumin. Parfume përmbajnë alkohol dhe aromatizues të ndryshëm që thajnë lëkurën dhe bëjnë atë më pak elastike. Nëse jeni mësuar të rifreskoni parfumin gjëditës, është më mirë të aplikoni atë vetëm në kyqet e dorës. Mos Mosëmbani aksesore të rëndë, është më mirë të përdojni varse të rënda vetëm në rastet të veçanta, sepse ato do të reqin lëkurën tuaj. Kujdesuni me posturën me qëndrimin tuaj. Para se gjithasht një pozicion i keqë, mund tjetë një arsve dhimbjeve të kokës dhe ato të qafës. Së dyti përshkak të lakimi të vazhdueshëm, rullat mund të shfaqen dhe nuk janë të lehta për të equr qafe. Hidratoni lëkurën tuaj e regullisht shumë gra haroj nëse qaf si dhe fetyra duhet i dratoj në mënyrë më të regull. Ju keni nevoj për locionet të veçanta pasi kremi juaj i regull të fetyrës do tjetë po ajqë i mirë sa edhe për qafën. Ju duhet i kushtoni vëmëndi mënyrën se si aplikoni, sepse është e rëndësishme të lëviz një gishtin budësisht lartë. Ani sa mu shumë ushqime të pasur me vitaminën C dhe acide një dyrore. Vitamina C rritë prodhimin e kolagenit që bën lukurën elastike, dhe është arsye përse është më mirë të përfshini në shumë agrume, domate dhe manafera në ditën tuaj dhe gjithështu të hani më shumë produkte të pasër matë që dojë ndyrore omega 3, omega 6, vaj peshku i ndyror, ara dhe avokado, ato ndihmojnë në ushqimin e lëkurës nga brënda. Mos haroni që të bëni edhe ushtrimet të cilat janë në shumë të nevojshme në shëndetin tuaj. Ka shumë ushtrimet të ndryshme që imbaj në muskujt e qafës dhe fityrës të qëndrueshëm, dhe këto janë disa për e tyre. Zhvendos një në e poshtë me para dhe mbrapa. Bëni zjatimin e buzve në formën e shkronjës o oh, dhe mbaj një atë për 5 sekunda. E përsëris një këto ushtri me disa erë dhe bëni të një të njëtë një duke e shqiptuar tingullin e. Ullu drejt, ushtroni forcën e dorës të djathë të badhi, bëni pa e përkullur kokën e mbani në këtë pozicion për 10 minuta. Ullu një drejt vendos një druar të kokës dhe shtyp një pjesën e pasme të saj, duke u përkullur prapa e mbani në këtë pozicion për 10 sekonda. Vëmëndje Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë. Të mos vëndësoj në këshilan nga mjeku i uaj ose so, ofruesi i kujdesi të uaj shëndecor. E nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve primet, ose dhe efektet e tyre negative që mund të keni në shëndetin tuaj. Pasit ati gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen dhe miqët e tuaj.